TikToku. Qa po bën? a? Pa qa të bëjmë dhe. Pa që kjo me? Filtr, ajri. Ligjo këtu. Tashi, këtë motorin këtu, X-Max 400, 2018. E di si më tha ky tipi që e la motorin këtu? Olto tha, unë jam merakli. Po merakli për vërteti. Shumë për vërteti. Dhe tani po zbuloj se sa merakli është. Se tha nga i çiki fus duhet edhe vetë, tha, po tashi ta solla ty tha se s'kisha kohë me e bë. Pra, shikoni. Filtri i ajrit është bllokimi i frymarrjes së motorit. Kjo ndikon në gripimin e motorit totalisht dhe në konsumin e karburantit. Ndaj, duhet kuptoni, ju lutem, bëni shërbimet në kohë, në qoftë se do t'i mirëmbani motorat. Në qoftë se doni cilësi dhe garanci, shërbime të përkryera me pjesë të mira origjinale dhe ekstra, drejtoni tek Ultimoto. Në qoftë se i doni motorat me tel bari, me au ngjit pompën e ujtit me atak dhe me au kap pompën e benzinës me tel bari, ka servise sa dush, nuk jeni për mu. Në qoftë se doni kualitet, shërbim, cilësi, dashuri, sinceritet dhe pastërtim punë, drejtoni tek Ultimoto. Faleminderit.